Kohët e fundi a shtuar tricje nëse mëllë alkoholin edhe barin. Barin marihona, po. Një gjela, asej, si e patimin? Jove një gjela sativa nuk a ja. Alkoholin haram, o, edhe bari haram. U kanë shtu, qka më e bënë se trive? Sa të i këshin ato filma turë, si të kujtu që musliman ato, gjithë për ditë mire me këtë punë. E ke bënë njerë në këtë hunë, a, mirë. Hajde të me këtë hunë të në tjetër, a, alo ma mirë kjo e majta. Qka më e bënë se? Qka më e bënë, kur, pëse ndodhë kjo? Se njeri u kur s'ka iman, nuk ka prinder të tullzuar, atër e ga bënë. Ose, e ka shësnin e keqë. Se mundet me pas prindin musliman, babën, nanën, vlajnë, motrën, familjen, ama shok t'i ka të këqe, edhe atëherë gabohet.